Vila për shitje ka plot dhe këtë e dimë të gjithë. Vila që ne sjellim për shitje sot është ndërtuar për ata që kërkojnë më shumë se sa një shtëpi. E pozicionuar në zemër të Muehlbathurës, me hapësira të bollshme, dritë natyrale në çdo ambient dhe gjatë gjithë ditës, privatësi absolute dhe me një dizajn elegant. Pamje gjithashtu panoramike. Sipërfaqe parcele 1485 metra katror. Sipërfaqe ndërtimi 874 metra katror. Pishinë të jashtme dhe pishinë të brendshme. Vetëm pak minuta nga qendra tregtare TEG. Për gjithë ju që po kërkoni cilësi, hapësirë dhe privatësi, mjafton të kontaktoni në numrin tim.